është një iftar, po tham nuk janë përmi 30 vjet besoj që janë. Ka shumë djem dëshmorë. Atë është me djem dëshmorën përgjithësi. Jemi tek vizita tek familjet me aq sa kemi kuptuar na, me aq sa na është thon, je shumë i kujdesshëm edhe në vizita, edhe gjithçka tjetër, sikur që je i kujdesshëm gjatë muajit të Ramazanit në shtrimin e iftareve. Për çfarë mbëri përshtypje është një informacion që e mora e që nuk e dija e den, unë e kuptova që me 1 prill, në mos gabojmë 1 prill, e ke një iftar me të gjithë fëmijët e dëshmorëve. Është hera e parë në mos gabojmë që po e organizon një iftar të tillë. Përderisa bëj shumë këngë për dëshmorët, mbjer me njoh shumë familje të tyre dhe kënaqna me ta. Me krejt familjarët e tyre, qofshin prind, qofshin fëmijët e tyre, kështu që po, nuk e di kush ta ka dhënë informacionin, veç e di që pe thut vërtetën. Shumë gjëra tjera që do të befasohesh në ndërkohë. Po, është një iftar, po tham nuk janë përmi 30 vjet besoj që janë. Ka shumë djem dëshmorë. Atë është me djem dëshmorën përgjithësi. Edhe besoj që kom qef me nderu. Kom qef me nderu. E në mesin e aty, dhe më thonë, është një djani dëshmorë që është edhe i katolik. Dhe thonë, po e kuftu një iftar, se i du, pa dalim, po thamë, edhe në iftari du të më të bo bashkë me krejt vlaznit dhe tu, që ofshin musliman apo katolik. Po, që është ardhë ideja ndoshta me undalë në këtë iftar të fëmijët e dëshmorëve? Po, janë ka shumë arsye, ka shumë arsye për derisa babollarët e tyre. Ti je edhe shumë patriot. Ç'është do thonë? Nën tjetër. Me këto këtë sanë janë me të lind, nuk është që mund më bëj patriot, as që thash gazgatitor, as patriot në 30 vjet të mbush, apo nëse të pesh do ka janë 28 nëntor më sin me bonë këngë patriotike ose me 17 shkurt, ama jo, nuk ka se si nuk je. Ma mi le këtë punë, dhe le aty në që jam për në mes. Po thom të ashtë jone jam e s'jan tjerë. Po në këtë folim të ashtë për mu, s'po thom unë që jam. Po e kom të rashëgjim si ka nana, si ka baba, dhe me thonë brez pas brez e kanë kazdu. Kush dhe që edin, kush dhe që se edin, mund me mësu, së të lashe. Po pse i kom më thirë, është diçka që për në me është një kategori, djemë të dëshmorëve është një kategori që kur domë Kosovës nuk e kam bë. Me analizu tash, kur gjë, më thonë, asë njënit djali dëshmorit, më thonë që ka bërë një lëj krimi, ose që ka ndohë diçka, me analizu, si tërsi, dhe më thonë, kur gjë s'ka ndohë e keqe. Për kundra zi, një realitet i hidhën, që që janë të lënë të mazdore, fëmijët e dëshmorëve në Kosovë, edhe këmë posë që e fëmi bo bashkë. Edhe, nështë edhe ata nuk njifën shumë me zveti, njifën nështë edhe me kush është dëshmori, po jo nështë edhe fëmijët me zveti, edhe këmë posë që e fëmi edhe mi taku bashkë, po edhe ata mu njovët bashkë, edhe mu konë shokë edhe këta bashkë. Që që kam posë ata në ideal për para bashkë, edhe këta me posë tash në liri, në shëshni të tyre të shnojsh bashkë. Mi posë bashkë, po thamë, edhe mi respektu, është një kategori që unë për ne me i dushëm, familjet e dëshmorëve, jo vetë djemë, familjet e dëshmorëve përgjithësi, po në këtë rast për iftar, e kom thirë djemë të dëshmorëve me shpresë që kena me kalu mirë në atë iftar, është me një prillë.